Franca është shteti i dytë që i bashkohet vendit tonë në javët kulturore. Koncerte, ekspozita, kulinari, lojra dhe shfaqe do të mbizotrojnë gjatë gjithë këtyre ditëve. Një ndër aktivitetet më të veçanta konsiderohet shfaqja ujore dhe piroteknike nga trupa e teatrit bashkohor të Francës. Gjatë të gjithë javës do të kemi evente, kryesisht këtu në Tiranë. Kemi instaluar pajisjet në kopshtin e piramidës në mënyrë që të tërheqim edhe më shumë të rinj. Të mërkurën dhe të intën do të ketë performanca nga trupa e teatrit bashkohor të Francës, ku 15 artistë do të performojnë në ujin e liçenit artificial të Tiranës, duke dhuruar një spektakël të vërtet. Një tjetër pikë atrakcioni për të interesuarit mbi teknologjinë dhe inovacionin do t'i bashkohet kryeqytetit e vendosur tek piramida. Vendosëm ta krijonim këtu këtë rrjet, Klub France Tirana është një brand i ri konceptuar dhe i prezantuar për të rinjt shqiptar. Vendosëm ta krijonim këtu fillimisht dhe më pas ndoshta do të avancojmë më tepër në vende të tjera, si Paris, Singapore e të tjerë. Bëhet fjalë për një hapësirë ku përmes teknologjisë më të fundit dhe sistemit mikrofoli të futeni në botën e artit dhe kulturës, të përjetoni emocione dhe të njiheni me një tjetër realitet në platformën 3D. Aktivitetet e javës kulturore franceze do të zgjasin deri më datë 19 maj.